Sajmir Tahiri mesazh të koduar Ramës publikon foto me breshkë dhe shpërthen akuza ish-ministri rrezikon 15 vite burg. Marrëdhëniet mes ish-ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri dhe kryeministrit Edi Rama vijojnë të jenë të ftohta. Lënia e mandatit dhe largimi nga qeveria solli jo pak përplasje, ndërsa thumbat në distancë ndaj shefit të qeverisë ish-ministri nuk i kanë dalur. Dje u zhvillua seanca e radhës ku gjykata e krimeve të rënda ka pranuar kërkesën e ish-ministrit të brendshëm për gjykim të shkurtuar duke vendosur që seanca e radhës të jetë në 10 shtator. Por një gjë e tillë nuk është pëlqyer nga Tahiri, i cili ka dërguar një mesazh të koduar Ramës, duke publikuar foto në një breshke në rrjetet sociale. Disa vite më parë, kur Rama ishte kryebashkiak i Tiranës, mbante në zyrën e tij disa breshka, kështu që dhe reagimi i Tahirit nuk është rastësor. Ndërkohë, mes të tjerash, në status ish-ministri Tahiri me anë të fotos me breshkën, tregon se si procesi gjyqësor ndaj tij po zvaritet. Sipas Tahirit, ka 2 vjet që zgjatet një proces kundër tij, ndërsa politikanët e tjerë janë shmangur drejtësisë me shtyrje. Më avash se breshka, u shty përsëri kësaj radhe se është gushti përpara dhe gushti është pushim, një mal me politikanë që janë shmangur drejtësisë me shtyrje. Se kjo histori filloi me burra me mustaqe dhe përfundoi me burra me botox dhe flok lyer, ndërsa unë kërkoj që mos të shtyhet, vetëm kaq, drejtësi. Kur kjo zvaritje ndodh me mua që kam mundësi të flas para mediave, vajhalli çfarë ndodh me njerëzit që ulurasin për drejtësi e nuk dëgjohen. Me gjithë respektin për breshkën, deklaroi ish-ministri Tahiri.